Mes ditën e sotme, këshilli bashkiak Durrës ka zhvilluar mbledhjen e rallës me mjete të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 11 pika, ndërsa bizotronin problematikat e tërmetit të fundëntorit 2019. Të 10 projekt vendime të paraqitura morën miratimin e këshilltarëve pjesëmarrës. Konkretisht, 1. Miratimi kritereve për familjet në nevojë që do të trajtohen me ndihmë ekonomike deri në 6% të fondit të kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike, si dhe ato që do të trajtohen me fonde të buxhetit vendor. 2. Disa shtesa dhe ndryshime në aneksin e vendimit të Këshillit Bashkiak nr. 32, datë 26/3/2021, për miratimin e listës së përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit për 4 banesa kolektive, lagja 17, rruga Lura, pallatet nr. 1 dhe 3 dhe rruga Ahmed Dakli, pallatet nr. 15 dhe 23, të dëmtuara nga tërmeti i datës 26/9/2019. 3. Ndryshimi dhe korrigjimi gabimit material në vendimin e Këshillit Bashkiak nr. 163, datë 23/12/2021, për miratimin e listës emrore të nxënësve të arsimit parauniversitar dhe konviktit të shkollës së mesme sportive Bernardina Qirraxhia, që plotësojnë kriteret ligjore për përfitimin e bursave dhe pagesave për vitin shkollor 2021-2022. 4. Ndryshimi aneksit nr. 1 të vendimit të Këshillit Bashkiak nr. 22, datë 25/2/2021, për miratimin e listës së subjekteve përfituese që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin nr. 1062, rruga 26 Nëntori dhe pallatin nr. 14, rruga Petraq Boshnjaku, njësia administrative nr. 2, të dëmtuara nga tërmeti 26/9/2019. 5. Lista e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi të ardhurave të Bashkisë Durrës për muajin janar 2022. 6. Ndryshimi aneksit nr. 1 i vendimit të Këshillit Bashkiak nr. 17, datë 22/2/2021, për miratimin e listës së dytë të 22 subjekteve përfituese, të cilët do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti i 26/9/2019 sipas projektit model. 7. Ndryshimi aneksit nr. 1 vendimit të Këshillit Bashkiak nr. 22 datë 25/2/2021 për miratimin e listës së subjekteve përfituese që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin nr. 1062, rruga 26 Nëntori dhe pallatin nr. 14, rruga Petraq Boshnjaku, njësia administrative nr. 2, të dëmtuar nga tërmeti. 8. Një ndryshim dhe shtesë në vendimin e Këshillit Bashkiak nr. 92 datë 26/7/2021 për miratimin në parim të vlerës financiare të shpronësimit për pasuritë pronë private sipas tabelës së hartuar nga grupi punës i ngarkuar për kryerjen e vlerësimit paraprak dhe është pjesë e këtij vendimi që preken nga investimi, rikonstruksioni dhe ndërtimi i dy rrugëve. 9. Miratimi i dhënjes së ndihmës financiare sipas listës së 13 me subjekte përfitues të programit të grantit për rikonstruksionin e banesave të dëmtuara si pasojë dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Dhe 10, lista e 9 e 6 subjekteve përfituese që do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti 26/9/2019 sipas projektit model. Megjithëse pika 6 e rendit të ditës përfshinte pyetje dhe diskutime nga komuniteti, kjo nuk ka qenë mundur pasi mbledhja është zhvilluar me mjete të komunikimit elektronik dhe as media, as komuniteti nuk kishin akses të merrnin pjesë.